Kohen tane saç bir iban ben Nişin enizi de tas bir babasta başı. Nişin enizi de tas bir. Men neyse ne kapaşe ne leuşe ne zir yuş. Kısa başı. İsa hadi kaç. Hadi İsa. Nişin de sen zorun. Nişin. Nişin. Nişin de tas bir. Yon bon yuh. Para shlirinit një herë që do si kena po mbledhje, kena po feste, kena po të nështë të në lëmë lushe që u bëjnë e dilja e në. Të edhe shvi ka pas buhoti. Po. E man men ti për shumë këtë të dila e në? Pazari, dilë sens në është në dilja e në, se është në kesh gjithë, është në tonë fshatra qysh në jugu e deri në verini i fjallë, këtë fjeti më shenë pjesë në këtë festi u organizohë kështë të të të. Dershin farishta, dershin robe, kosë sasaj, qarape, fanela, kanaca, nuk të esha. A kone shtu me kjo me kaldram? Kësa kone shtu me me kaldram, për në të po, pas të ti e vregu ka pas. Ku vendashin të? Ku vendashin të? Gjithëm, qita vërrejtë dhe qëtë të, edhe deri atë. Ti nërshë qëtë? Si, thashin. Kisha shizionit, jam pa thamë, kima shizionit. Që vëmë batë për shëtë të shëtëve, që batë e përgjë pupa, që vëmë batë përgjë pupin, që vëmë përgjë pupin. Lëhem, a po, për ishtë mund të dirit e shumë. E moni men ju, i moni men ju se fjesin e paramit se simin e valë dhe se u pashin edhe... Me valë dhe me dhe dëlqin e përshpija. I moni men, e? Marshin pjesë, ne këna shkuë me musliman me fjerë gjithë, mërë këna shkuë me pi kafe, shku për të organizum me fjallë ditën e paramit e kishë katolik, musliman e katolik. Edhe për pash, musliman e katolik. Bash, gjena pas këtë festat bash. Ko mënë, ko mërë këtë energjitë? Këtë energjitë? Unë kam punuë, të të gjërë në të ndrejten, kam punuë një 30-10 minjerë. Kënë mënit minjerë? Kam punuë minjerën e kabashit, kam punuë minjerë të uqit, kam punuë minjerën e shazë barit, edhe 13 jetë kam drejtu kampin e shazë barit me dënumë politikë. Qazim kopone në jefti? Qazim kopone në një, se kam kaluë 12 jetë. A këtë aku? Në në shpinë ti kam kaluë. A këtë aku? E kam të kuë, e kam të kuë e më ka njësë. Ka patët të guri gatë. Të këtu për pjetë? A të këtu nuk në për pjetë në atën. E në nëksë. Pash zotën ati në për pjetë. Pa, unë kam të kuë. A mund është? Edhe më raportoj. Të kush? E sa një kajte, shëtë Ulum goja!